Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët edhe në një edicion të personazhit. Personazh kësaj radhe është mjeku i njohur Ferizajas dhe kosovar Dr. Safet Beqiri, i cili viteve të fundit ka bërë karrierë jo vetëm në Kosovë, po edhe jashtë saj. Viteve të fundit është angazhuar me sukses në një klinikë gjermane, ndërsa këto ditë është kthyer në Ferizaj për të shënuar 40 vjetorin e maturës. Përshëndetje doktor, mirë se erdhët në këtë bashkëbisedim. Faleminderit Musa, faleminderit të gjithë tjerëve që shprehin interesim që ne takohemi sot. Ka qenë vërtet shkasi i 40 vjetorit të maturës që jeni kthyer këto ditë në Ferizaj? Aktualisht sepse na u duk pak si e pabesueshme që të merrni gjithë këtë rrugë. Është aktualisht ai shkaku kryesor se ne unë njoftova qysh para 2 javë, 3 javë se shokët e gjeneratës që janë duke përgatitur manifestimin mbi për shënimin e 40 vjetorit të mbarimit maturës së gjimnazit dhe kjo është arsyeja kryesore pse erdha. Po me këtë 40 vjetor lidhen me shumë gjëra tjera për mua personale edhe për familjen time edhe për shoqen time sepse para 40 viteve që unë edhe shoqja ime atëherë u njoftu, edhe pse isha në mbarim të gjimnazit, ne u njoftu. Domethënë ka bërë edhe me një përvjetor të dashurisë, të njohjes. Absolutisht. Absolutisht, janë dy përvjetorat shumë të rëndësishme për neve. Me siguri gjatë shënimit të këtij 40 vjetori ju do t'i ktheheni së kaluarës para 4 dekadash. A kujtoni me kënaqësi ata shok, ata miq, atë gjenerat të para 40 vitesh që kishte maturuar në gjimnaz, kush ishin atëherë shokët tuaj, kush ishin mësimdhënësit tuaj dhe si ishte atëherë gjendja në përgjithësi shoqërore, ekonomike, arsimore, kulturore në Ferizaj? Me një fjalë shkurtimisht si e kujtoni atë kohë? Tashi në fjalë të shkurtra. Unë e Ferizajin mbaj mend që nga viti 62. Do më thonë viti 62 ishte hera parë ndoshta që unë si fëmi dole në qytet. Arsye ishte se prindi im ishte i punësuar në qytet dhe ishte gjykatësi i parë shqiptar në Ferizaj. Nuk ishte gjykatës tjerë, nuk ishte juristë diplomuar në atë kohë sepse s'kishte fakultet, ai ishte gjykatës, por kishte shkollën e lartë juridike. Dhe kjo realisht është para 50 vitesh. Kjo është para 50 viteve dhe realisht më mirë Ferizaj në njofa në vitin e 1964, pastaj kur ne u transferuam në qytet. Atë isha në klasën e 5 të shkollës fillore Jeronim Deradat të Sodit. Dhe pikërisht në këtë kohë para 44 vite unë mbarova shkollën fillore në vitin 1968. Po ky vit lidhet me shumë kujtime për atë kohë sepse ne e mbaruam shkollën fillore dhe ne u regjistruam në gjimnazin, themi real klasik të asaj kohë që një vit më parë ishte hapur në Ferizaj. Po ky vit lidhet me demonstratat e vitit 1968, se aty i mbaj mend mirë, me gjithë ata shokët e mi të vitit parë të gjimnazit. Ne, sikurse që edhe një ditë më parë e cekum, ne nuk ishim por një uri të thella politike për ndryshimet që po ndodhin dhe do të ndodhin në të ardhmen. Mirë po, mjaftoj ka një gurë bile me gjuhë, me qenë pjesë e sajnë, ani pse nuk e dishin realisht se qka është ajo. Tek më vonë në kuptova disa muaj pas, sepse informacion që kisha nga prindi im tregonin se nga ky vit e tutje Kosova do të ecë përpara. Kohë pas kohë me demonstrata, kohë pas kohë me protesta, kohë pas kohë, po derisa një ditë të shlirohet dhe ajo ditë, nëse e marrim, themi sot është 2012, në 1999 Kosova u liru. Tashti është në fazën e shtendërtimit, në cili unë shpresoj shpejt do të përfundoj ky shtendërtim i Kosovës. Por me përfundimin e shtendërtimit të Kosovës nuk do thotë se ne jemi bërë shtet atë që e dëshirojmë. Unë mendoj se me përfundimin e shtendërtimit të Kosovës, unë e shpresoj se tek atëherë fillon shtendërtimi i vërtet i Kosovës, i Shqipërisë dhe i tokave shqiptare. Ishte kërkesa juaj që ta fillojmë këtë intervistë pikërisht në këtë salonin tuaj në pran Oxhakut. Ju duket keni pak nostalgji për traditat shqiptare. Jo, nuk kam nostalgji për traditat shqiptare, nuk kam as emocione për traditat shqiptare, por në respektoj shumë traditat e lashta shqiptare, sepse vi edhe për një familje e cila shumë i ka respektu traditat shqiptare, ka qenë pjesë aty në traditave. Oxhaku është vendi ku bisedohet, Oxhaku është në traditën shqiptare vendi dhe oda, ku e marrë vendime të mëdha historike, dhe unë mendoj se
ato vendime të kohës që janë marrë, anë pse kanë qenë rrethana tjera historike, shoqërore, politike, në çdo aspekt që merr, me po vendimet madhore të shqiptarët janë marrë kjo gjaku nga burrat e ndaj. A ka ndoshta një dozë pak më të madhe respekti o gjaku edhe kjo pjesë e traditës nga fakti që ju për disa vite keni jetuar dhe vazhdoni të jetoni në mërgim? Unë po e përsëris se se realisht mërgimi e shton pak dozën e nostalgjisë për vendlindjen, për ashtu është. Ashtu është mirë po. Traditat e popullit tonë. Është mirë po, një gjë do të pas qartë. Ajo që ka është ngulitur në kodin gjenetik tek shqiptarët e mund për një kohë të pushoj. Po kodi gjenetik nuk shkatrohet. Atë kodi gjenetik sido që të jetë me një moment të caktuar kohor për seri del në sipërfaqe. Do të them traditën shqiptare nga historia, nga oda, nga ogjaku, unë mendoj se edhe gjeneratat e reja duhet ta akceptojnë, sepse është një traditë shumë pozitive, do me thonë se për neve dhe udhërrëfys për zhvillim të gjeneratave. Kjo nuk do të thotë se shqiptarët duhet ta kalojnë jetën pranë ogjakut. Jo. Shqiptarët duhet ta kalojnë jetën në punë, në aktivitetet e tyre të përditshme, por gjithsesi ka nevojë shqiptarët kohë pas kohë që të takojnë kjo gjaku dhe t'i diskutojnë spakut problemet. Problemet diskutojnë spakut në nivel familjar. Të thotë, shteti fillon ke familja. Shteti aty është, në familje tonë është shteti. Dhe sa ma shumë ta kem ngrit nivellin familjar, sa ma shumë t'i kem aftësu gjeneratat pasarse në familje, aq ma të fort do ta kryojmë shtetin. Sepse shteti nuk kryohet sot për nesër, shteti kryohet sot për mija vjetë. Dhe vazhdimisht duhet jetë në kontinuitet, në rrjedh të zhvillimeve. Dhe për atë them, problemet duhet së pari të diskutohen brenda familjes, në krye të familjes dhe pastaj zhvillohet. Rrethi i parë, rrethi i dytë, lagja, qyteti, pastaj vjen rrethi, pastaj vjen kryet e shtetit. Kultura dhe edukata e zhvilluar nëpër odat kosovare e ka shpëtuar Kosovën sepse Kosova nuk ka pas arsimim. Nëse ne ndalim historikisht me analizuar, e dim gjithë, se një zhvillim i mirë fillti Kosovës arsimor filloj që nga viti 68 e këndej. Të thotë demonstratët e viti 68 ishin ato që e hapë një rrugë, një dritë për zhvillimin e kuadrove të reja. Në mesin e asaj rrugë i takoj une dhe shokët e mi të gjeneratës e gjimnazit, me profesorët e gjimnazit dhe me gjithë gjeneratët para dhe mbrapa neve. Të thotë, sa për mu, është fillimi e arsimimit të mirë fillt universitar, fillimi viti 68, anë pse ne kemë qenë gjimnaz. Janë edhe disa vite pasarse në zhvillimin historik të Ferizajit dhe Kosovës përgjithsisht. Me përfundimin e vitit 69, ne filluam, praktikisht filluam gjimnazin dhe mbaruam në vitin 72. Dhe shumica e kësaj gjenerate u orientua për studimin në lëmin të ndryshme shkencore, sepse gjimnazi nuk ka përgatitje. Këtu do doja të ndaleshim. Ju keni qenë një gjimnazist, ndërsa më vonë keni studiuar për mjekësi. A është kjo pak e parëndomt? Unë si gjimnazist, unë kam qenë gjithë një orientuar, e cek edhe një ditë më parë në emision e juaj, unë kam qenë thelësisht dhe shumë shpirt në ishte orientuar për fizikën bërthamore. Në atë kohë. Sepse si gjimnazista ne punonim mas dite dhe se cilin nga ne e kishte një lami, unë e kisha fizikën si që të ceka, a i tjetë e kishte matematikën, a i tjetë e kishte kimin. Dhe unë isha shpirt një shti orientum për fizikën, gjësish fizikën bërthamore. Pse ju tërhiqte pikrisht fizika bërthamore në një mosh ka së të re? Ishte, fizika bërthamore është një, është sikur se gjithësia, është një univerzum i tonë, është një univerz, komplet i panjoftur. Një miniatur. Një univerz në miniatur dhe në sens, e gjithë jeta, principet e jetës, principet e funksionimit të gjithësis, silën në nivel të një molekule dhe një atomi. Sikur se jeta e njerë që e silët në nivel të një qelize. Po një qelize e një ofë mirë, e një strukturën e organizmit, funksionimin. Ajo ishte ajo për kohën që ishte, sepse dhe në atë kohë edhe ndryshimet politike që ishin. Shkojnë në drejtim të asale se shumë flite për zhvillimet e fizikës, për atomistikën, e tjere. Mirë po, të shpokëthejmë të pika tjetër, pse unë të jekën nga fizika dhe shkova në mjekësi. Ferizaj në vitin 1972, sikur se kom cek dhe maheret, s'ka pastuje fare kuadra në shëndetësi, në arsim, në strukturat të ndryshme udhëheqësi, etj. Po themu në vitin 68, Ferizaj ka pas ndoshta 2 jurista, ka pas 2 ekonomista. Dhe thët, gjithë kuadrën e Ferizajt në vitin 72, ke mund me t'i numrosh në gishtat e dorës, gjithdo lami.
normal, arsimimi e mori rrugën e vetë, edhe u kriu në kuadra më herët, edhe aty ishte një pozitive dhe një përparësie madhe, sepse ishin kuadrot e formume pjesërisht dhe definitivisht mirë, po ishin kuadro shumë, shumë të zotë. Neve në ofrun shumë, edhe ne i ofrun ty në shumë, ishte një luftë e përditshme mes neve dhe arsimtarve dhe profesorve tanë, për problemet e ndryshme, profesionale të shkollës, por edhe problemet tjera. Kështu që, unë e them viti 72, Frejzaj s'ka pas asnjë mjek shqiptar. Sigur se çfarë orientimi juaj profesional ka të bëjë më shumë me nevojat që ka pas Frejzaj sesa nevojat tuaja personale. Jo, nevojat e mia personale nuk kanë qenë fare siç e thash, kanë qenë nevojat e kohës. Unë kam pas një mjek shtëpie, i cili realisht me një bisedë të shkurtë që kanë zhvilluar me te, ka bindur se duhet ta marr mjekësinë ta studioj sepse ne s'kishim kuadër mjekësore. Do thot, perspektiva dhe orientimi ishte që në të ardhme të krijon gjitha kuadrat e domosdoshme për nivelin e komunës Frejzaj. Unë mendoj se orientim ka qenë pozitiv, si nga ana ime, si nga kolegët e mi që në orientuar dhe në degë tjera. Do thot, ne ju përkushtum, ne ishim një gjenerat, si kurse gjenerata e parë, e tretë, e katërt, e pesë, nështë e gjimnazit, gjenerata të themun e ty sakrificave. Sakrificë për vendin, për popullatën, për rrethin. Dhe normal, shumë gjana nga jetë është dashtë të lehen anash, në mënyrë që kjo sakrific dikur të kulmërzohet me një sukses, edhe çka u pa pas disa viteve pastaj. Dhe vjen viti 74, them, kur Kosova për shumë arsye politike dhe ekonomike, ne e dimë se si kanë ndodhur ato gjëra për kohën kur kanë qenë, e fiton statusin e një krahinës autonome dhe jo statusin e republikës, çka nuk ishte ajo kërkesë përfundimtare, sepse ishte një realizim i një gjys kërkese, me një përparësi që të ishte edhe pjesë e federatës, ish federatës jugoslave, me një mënyrë statusi i Kosovës barazohej me republika tjera dhe arsyetimi i politikës kohore atëherë ishte se po i mungon Kosovës vetëmërmi se përndryshe me gjitha rregulloret, kushtetutën e tjera është republikë. Dhe realisht ishte një republikë pa emër republikë. Kjo ishte deri në vitin 81, normal, sepse politika serbe ai nuk mund të kënaqej as me këtë autonomi të Kosovës, sepse për ta ishte shumë. Unë nuk hinë rëthanat kohore pse ata nuk ishin, ata mund të harrojnë atë histori të thirrjes së tyre për Kosovën, nënën serbe, burimin serbe etj. sepse Nikola Pashiqi në konferencën e Versailles, kur dolin nga konferenca e paqes e Versailles, ju drejtu gazetarve prezent në atë kohë, tha, dhe po del duke qarë, gazetarët e pyesin, "Ç'ke marrë zotri kryeministë, thotë, ju e morët gjithë Ballkanin dhe po çani?" "Jo, morë zotri," tha. "Po zemra e Serbisë ta ngelin në Selanik," tha. "Atje thash zemra e Serbisë," tha. Do të thotë historikisht nëse e marrim zemrën e Serbisë, si pas tyre ishte një herë Selaniku, pas taj dikur doli Macedonia, tani doli Kosova së fundit, me gjithë politiken që është zhvilluar. Doktor, a keni edhe ju përshtypjen që mjekët përgjithsisht kanë dëshirë të merren me politikë, ose të flasin të paktën për politikën? Jo, mjekët nuk janë kategori profesionale politikës, po kategoria mjekëve është kategori e cila mësë miri, themune, e njef strukturën e popullatës, i njef problemet e popullatës, se është pjesë e asaj popullate, duke fillu nga më të pasrit, gjerë më të varfrit, dhe nga më të varfrit, gjerë më të pasrit, sepse ne jemi të vetmit, e vetë një kategori e cila e posedon të drejten e fuqës në gjdo shtëpi. Pra ndaj ne i njofim problemet e popullatës. Kjo nuk ka të bëj me politikë, kjo ka të bëj me njohurit të jetës e përdeshme. E dyta, jo vetëm mjeku, po intelektuali e ka obligim që t'i skjeroj, t'i njof problemet e vendit, shtetit, popullatës vetë, dhe në mënyrë që gjithmonë kohë pas kohë t'i jep rrugtimin, kaqjen e levizjeve për qëllimit e caktuara. Në Kosovë kjo ka ndodhë, edhe tashti ndodhë. Dhe më po thëmë kushtimisht dhe në vitin e 81 dhe pas taj, po viti 74-81, ka dy domethënie për Kosovën. Së pari Kosova u liru pjesërisht nga hegemonizmi sërbë. Po Universiteti Prishtines dhe Kosova fituan shumë nga kuadrat, sepse nga viti 74 dhe në vitin 80, ne arritëm, jo ne arritëm, po tërsa udhëheqja politika e kohës ka bërë një gjëtë të tilë, dhe ishim shumë i njohës për ardhën e kuadrave profesionale universitarën nga Universiteti Tiranës. Ardhja e profesorëve në këtë periudhë kohore në të gjitha fakultetet e Universitetit Prishtines i dha një kohë tjetër zhvillimit intelektual dhe profesional. Unë me plot zemër e them, kuadri
i Tiranës, i viteve për të cilët po flasim, një pjesë dërmuese e tyre nuk jon në jetë, një pjesë tjetër e tyre jon në jetë, jo vetëm unë, po gjithë studentët e Universitetit Prishtinës kanë pas një admirim të veçantë për kuadrin mësimor, sepse ka qenë nivel i lartë evropian dhe botëror. Unë e di se profesorët e mi që kanë mua më kanë dhënë mësim, pastaj kanë qenë profesorët më të njohur në universitetet e ndryshme evropiane, pas ndryshimeve që ndodhen në viteve 90 në Shqipëri. Prandaj, ajo ka qenë afërsia e parë intelektuale, e them, pas luftës dy botënore mes komunitetit kosovar dhe komunitetit shqiptar, gjithsesi komunitetit nga Universiteti i Prishtinës me Universitetin e Tiranës. Unë, them edhe një herë, me plot respekt, kam djenë në veçantë për ish mësimdhënësit e mi të Universitetit Tiranës. Dhe ajo ka bërë, unë dhe më besoj edhe kolegët tia të lavive të ndryshme, edhe sot e kësaj dite, i kultivojnë marrëdhënjet e mira me Universitetin e Tiranës. Unë për veti, me gjithë kolegët e mi, pastaj nga mas vitve në 90-ta, ke zhvillu kontakte, jo e tëmë njohtuse, por edhe aftësuse. Unë kam kolegët e tanë nga Universiteti Tiranës dhe Spitali i Sanatoriumit të Mushkrive të Tiranës, të cilët kanë qenë këtu në Gjermani, janë aftësuar në Gjermani dhe janë rikthyer prapë në Shqipëri. Do thotë, është një kontinuitet. Tani është nga ana ime, nga ana e Shqipërisë për shembull, nuk duhet të harroj Kosova në asnjë moment kontributin e Shqipërisë. Pas dëbimit nga institucionet e Kosovës të gjithë profileve. Ishte Universiteti i Tiranës ai i cili hapi dyert për mjekët e rinë kosovar, spari për studentat kosovar, pastaj për aftësimin, specializimit dhe subspecializimit e kolegëve kosovar, deri në magjistratura dhe doktoratura. Kjo mbështetje e Tiranës për kuadrat kosovare deri në çlirimin e Kosovës. Dhe më pastaj, sepse ato bashkëpunime vazhdojnë në matutje, u shpresoj dhe besoj se gjithë ata që kanë bashkëpunu, bashkëpunojnë dhe kanë mbaru hulumtimet dhe sisht shkollimet e tyre universitare pas universitare në Tiranë, dhe pacientat e Kosovës të cilët gjejnë shërbime adekuate në Tiranë, unë besoj se kjo është forma më e mirë e ofrimit të popullit shqiptar në këmbim. Është edhe një mbështetje tjetër e Shqipërisë, sepse ne jemi vllazë dhe nuk mund të ndahemi. Unë e marr gjithnjë, pastaj vitin 97, unë isha në atë kohë në Kosovë, pasi u ktheva nga Gjermania, do të kom në vizë Gjermani, jam kthy etj, më vonë do ta shtjellojmë këtë problematikë në pjesën e dytë dhe unë nuk të të arroj kur vitin 97, kur u bënën praktikisht, unë them, ndoshta një luftë qytetare e vogël në Shqipëri. Në këtë dhomën kom qenë dhe kom kontaktu ish ministrin e shëndetësisë, zotin Astrit Kalenja, me të cilin telefonova dhe përpyesa më Astrit ose i keni punët. Po që them, tha, ore, sa fe, tha, po ne këtu tha kemë luftë qytetare. Ani, po keni pajisje këtë, s'kemë fare, tha, asgja s'kemë. Dhe unë nuk të arroj atë moment kur pas kësaj bisede, unë marrë me një lidin me ish klinikën time në Gjermoni dhe bisedoj, i njoftoj me problemin aktual që është Shqipëni. Shqipëria ishte e blokuar dhe them, a ka mundësi kryqi i kuq Gjerman të ndihmoj Shqipëri në këtë fazë? Kjo ka qenë ditë e hënë dhe pas 3 orëve e marrë përgjigjen telefonike se kryqi i kuq Gjerman është duke u përgatitur dhe ka për t'i dërgu në Tiranë në momentin e parë kur aeroporti i Rinasit hapet. Do thotë, hapja Rinasit në kuptonte zbarkimin e aeroplanit të kryqit kuq Gjerman me ndihmat mbi 42 ton pajisje dhe material mjekësor për Shqipërinë. E ftova ministrin përsëri në telefon dhe i njoftova thash, "Asti të bëni çka të doni, po unë shpresoj se deri të jetën s'paku ndihmën e parë e keni në Rinas." Dhe realisht ishte ashtu. Aeroplani i parë i cili ateroi në aeroportin e Rinasit me hapjen e aeroportit ishte aeroplani i kryqit kuq Gjerman, i cili në Tiranë solli 42 tone pajisje mjekësore, material mjekësor etj. Ajo nuk ishte shpëtimi i Shqipërisë, pa ishte shpresa e ministrit e shëndetësisë të shëndetësisë Shqipërisë se me këtë fillim edhe shtetet tjera do ta ndjekin rrugën e Gjermanisë që ta ndihmojnë në këtë fazë shumë të rëndë të rrezikshme Shqipërinë në mënyrë që pasojat në vdekjen e plagosjes etj. Të jenë sa më të ulta. Për të shteti Gjerman bëri punë të madhe dhe unë edhe me këtë rast e falenderoj edhe shtetin Gjerman ku unë punoj, po edhe shtetin shqiptar i cili ishte mirë njohës nga shteti Gjerman për këndimin themu në prapë se prapë, simbolike por në momentet e rënda. Dua t'ju them shikuesve se pjesën VUSE në të cilën do të flasim për rrugëtimin dituror, akademik, shkencor,
dhe profesionat të doktorit, do ta bëjmë në një mjedis tjetër. Faleminderit. Doktor, ju keni ndërtuar një karrierë pak sa të parëndomt për një mjek kosovar, me faktin që keni levizur mjaft shpesh në relacionin ndërmjet Ferizajt, Prishtinës edhe Evropës perëndimore, sidomos në Gjermani, po ndonjëherë edhe në Austri, edhe në Sloveni. Me një fjalë, janë disa qëndrime në Gjermani, kthim në Ferizaj, prap në Gjermani, kthim në Kosovë, sërish Gjermania, Kosova dhe prap Gjermania. Pse gjithë këto lëvizje? Në vitin 88 unë shkova për Gjermani, sepse fitova bursën e Akademisë Gjermane për bashkëpunim të jashtëm për një vit, sikur se shumë kolegë të mi, një vit edhe dy vit më para. Dhe kjo më mundësoj mu që të vazhdoj me specializimin, gjithësisht subspecializim, në një nga klinikat më të njohur në botënore për kirurgji torakale është Heidelbergu i Gjermanisë dhe ish profesori im, profesor Ingolf Vogt Mojkov, me cilin kom kalu një jetë fort mirë në atë klinikë profesionale. Ma vonë do t'i kthejmë asaj teme prapë. Po para se të fillojmë me këtë temë ka qenë viti 82, ku unë si i ri, vendosa që specializimin të vazhdojmë mbas përfundimit 2 vjeçar të specializimin në kirurgjinë torakale në Prishtinë të profesor Muharrem Gashi. Ai ishte iniciuesi që i parë që unë të vazhdoj specializimin e kirurgjisë torakale, jo mbas sikurse gjeneratët e më parme të fakultetit mjekësisë në Shkup, në Beograd dhe në Zagreb, po ai kërkoi nga unë me plotë drejtë dhe jam shumë i njohës për këtë që unë të vazhdoj specializimin e kirurgjisë torakale në Sloveni, në Ljubljan. Kjo ishte një angazhim dhe një si të themë, një ngacmim ishte, sepse unë Ljubljani nuk e njihsha dhe Slovenin nuk e njihsha. Do të thotë, Kosova nuk ishte fare kontakte me Slovenin në aspektin profesional, shkencor dhe mjekësor, të themë ashtu, kushtimisht. Kuadrat tona deri në atë kohë u specializuan, do të gjenerata e tretë ishte ajo që vazhdoi specializimin për Zagreb dhe ky ishte një preparim shumë i madh. Mirë, por me shkumin timin në Ljubljan, në vitin 1982, botë kuptimi im për shkencën, për kirurgjinë torakale, përgjithsisht për mjekësinë dhe përgjithsisht për respektimin e qenies dhe krijesës njeri, përfundimisht ndroi kohën. Vërtet Slovenia ka qenë pjesë e Jugosllavisë, po Slovenia vetëm ka qenë fizikisht dhe juridikisht pjesë e Jugosllavisë, sepse Slovenia me gjitha strukturat që ka pasur, me gjithë zhvillimet që ka pasur, praktikisht e ka qenë pjesë e Evropës dhe gjithsesi pjesë e Austrisë, them kështu. Dhe kjo ishte një preparësi. Në çfarë kuptimi ka ndryruar botë kuptimi juaj ndaj njeriu, ndaj pacientit? Ai ishte fillimi, ai botë kuptim për ishte sepse aty për herë parë përjetova çka do të thotë një organizim i mirëfillt, shëndetësor, mjekësor, profesional, çka do të thotë një nivel akademik dhe çka do të thotë një sistem i krijuar i zhvillimit mjekësor, i aftësimeve mjekësore, i specializimeve dhe sidomos ajo qasja ndaj pacientit, qasja ndaj personit smur. Do thot, aty, për atë pare, për e tovon isha atër shumë i ri dhe nuk ishte të bëjë kjo me Kosovë dhe me regionet tjera të ishë Gustavis, dhe për atë pare, për e tovon aty, qasjen e gjithë personelit, jo vetëm mjekësor, por edhe atë... Çfarë ishte pra kjo qasje? Ndryshe nga qasja në Kosovë? Absolutisht ndryshe. Aty nga momenti kur pacienti është paraqit, ai ka qenë në durt e personelit mjekësor, do të thotë fillim e mbarim. Aty nuk ka pas nevojë pacienti me mendu se kush kujdeset për to, aty nuk ka pas familjarë me mendu se kush kujdeset për to, aty nuk ka pas nevojë me mendu djali apo vajza se çka po ndodh me prindin. Por në momentin kur është dorëzuar në duart e mjekut, ai ka qenë pastaj pjesë e sistemit që është dashur të trajtu, çka jo vetëm Kosovës në atë kohë, edhe sot, por të gjitha ish republikave të tjera të Jugosllavisë. Për atë kohë po flas gjithë ju ka munguar. Po mungon edhe sot në një farë mënyrë. Absolutisht. Kjo është një anë e saj. Po ana tjetër është. Aty e pash se si është çasja ndaj shkencës mjekësore. Serioziteti i çasjes në shkencë. Serioziteti i hulumtimeve. Serioziteti i trajtimeve shkencore të në aspektin shkencor të pacientëve dhe jo me mamën e mendja dhe më tha edhe thash. Po gjithnjë duke u bazuar mbi bazën e parimeve shkencore dhe përvojave të tjera. Normal që Slovenia ka qenë përpara sepse e ka pasur atë mundësi të komunikojë me botën. Do të mundi me marr me mend 1982 dhe 2012 janë vetëm 30 vite që unë isha kandidati i parë prej Kosovës nga mjekësia që specializohej në Sloveni dhe në Ljubljan. Unë kisha me këtë rast kisha dy përgjegjësi. Përgjegjësia e parë ishte që sa më shumë mësoj, sa më shumë të përparoj dhe në anën tjetër sa më mirë ta prezantoj vendin dhe popullin tim në Sloveni, të cilët fare nuk dinin se çka është Kosova dhe kush është Kosova dhe kujt i takon Kosova.
po flasë gjithni para 30 vite. Unë jam shumë i knaqër që pas një vit e sa qëndrimi atje dhe pune intenzive, arrita të mësoj slovenishtën, arrita të krijoj marrëdhëniet me kolegë dhe kolegët që ishin atje fort mira, dhe arrita që atë për kohën, bazën e njohurive nga kirurgjia torakale ta kompletoj në klinikën e kirurgjisë torakale të Qernës, klinikën universitare të Ljubljanës. Mirë, ju keni qëndruar në Sloveni, pastaj keni qëndruar për pak kohë në Austri, më vonë disa herë në Gjermani, ku vazhdoni të qëndroni edhe tash. Dhe si thoni, atje keni parë një sistem tjetër mjekësor, një qasje tjetër ndaj njerëzve, ndaj pacientve. Po si u bë që me gjithat përvojë që e kishit fituar atje, me gjithat solidarizim, si thuash, me ambientim, me atë qasje, me atë sistem mjekësor, ju prapu kthyet në Ferizaj, formuat këtu, formuat këtu klinikën tuaj, pastaj për disa vite keni punuar edhe në qendrën e klinikës universitare të Kosovës, për disa kohë keni qenë drejtori kësaj klinike e kështu me radhë. Ljubljana dhe Beogradi ishin vitet e specializimit në kirurgjinë torakale. Do të thotë pas Ljubljanës u shinë detyruar të kalojnë në Beograd për 8 muaj, sepse për nivelin jugosllav, provimi specialistik i kirurgjisë torakale bëhej vetëm në Beograd. Do thotë jo në Ljubljanë, jo në Zagreb, jo ditë kundje, po vetëm në Beograd. Ai ishin një sistem i centralizuar. Po unë kur i kthehem këtij qendrimi 8 mujor në Institutin Përsëmundjes e Mushrimit dhe Kirurgjisë Torakale në Beograd, te një profesor shumë i minjohur, i cili kishte mbaruar në universitetet e ndryshme të Francës dhe ishte drejtori asaj qendre, dhe ishte si njëri, ishte akademik dhe ishte njëri shumë i ngritur dhe i pangarkuar. Dhe ishte një kohë 8 mujore, kur ne këtu tashti përveç njohurive profesionale, se ata nuk e dini se unë kam qenë në Ljubljanë, dhe ata mendojnë se unë po vi me një urinë nga Prishtina. Dhe ai nivel pastaj ata i ulin në fund pusit. Dhe kishin pastaj çasje tjetër. Dhe vetëm një detaj po e tregoj, kur ka koha të hynë në provimin specialistik, që ka qenë prej tre antarëve, eminent të kohës, për shkak opinion nuk e di, po kryetar komisioni kom pas profesor doktor Isidor Papo, që ka qenë një mjek me periardhje izraelite, ka qenë general i spitalit ushtarak të Beogradit, kardiokirurgi i njohur, ai ka qenë kryetar komisioni dhe kanë qenë dy antarë komisionit, të cilët kanë qenë profesor eminent të Universitetit Beogradit dhe të cilët kanë dhënë shumë për nivelin e kirurgjisë vaskulare dhe torakale. Dhe kur një jetë nuk do të haroj, kur profesor Papa mbasi e mbarova provimin, qohë në kam moron dhe thotë, si u bëre, si arrite që t'jesh kirurgu ma i ri torakal në Evropë. Ai nuk e dike se une isha në atë kohë kur e dhash provimin isha në 29 vite, isha kirurgu vërtet torakal ma i riu, por nuk e dike se në shkollën fillore kam fillu me 5 vite. Dhe gjithmonë në jetë i kum pas të 2 vite, si të them, ashtu një avantaj kohor. Dhe për i tregojnë e kështu. A ishte shumë i lumtur, ishte gjithë lumtur, sepse vërtet ishte një provim markant ka qena. Thot, edhe këtu ishte lufta në dy fronte, ta prezentoj vetë vetën si ekspert dhe si shkenstar, dhe në anën tjetër, të mbroj interesat e vendit, se unë një përfasur si këti kombi, i këti popull dhe i këti vendi. Nuk mu përgjigjet në pyetjen pse u kthyet në Ferizaj edhe në Kosovë, pasi ju në një mënyrë ishit ambientuar me sistemin mjekësor edhe siç po thoni me një qasje krejt tjetër fare ndaj pacientëve në Sloveni edhe në vende tjera. Tashti, kur u kry kjo punë, do thot, me 84 të mbarova, dhe në 88 të nisha në qendrën klinike universitare, ku punova 4 vite, kisha rasti për ato 4 vite, gjitha një onisha e kisha fitur në këto 2 qendra tjera, ta aplikoj dhe vitin 88, kur në shkova në Gjermani. Ta një bursa ishte një vjeqare, për një vit. Në shtator të vitit 89, në këthejmë në Prishtinë, në qendrën klinike universitare. Dhe në këtë kohë, praktikisht në qendrën klinike, gjithësi shpitalin atëhershëm, i kishim përfundu, thuajse, procesin e zhvillimit e kuadrova të reja. Në gjithë alamit mjekësore të shpitalit dhe fakultetit mjekësisë të kohës. Kjo ishte një hak në sy për sistemin, regjimin sërb. Sepse gjitha porët e qenës të njënke universitare ishin të plotësuara me kuadra që ishe i shkollu pjesë dërmuse e tyre në qenëra tjera. Dhe, pastaj, dhe në, ta që përvim bavash, avash në vitin 90 dhe në janar në vitit 90. Atër ku ishin demonstratat e rejnisë kosovare. Dhe nuk e harroj kur datën e 30 janar të vitit 1990, kur mes shumë plagosënve, po një moment e mbaj kështu se është moment që ka një karakter shumë të fort për mu dhe për karakterin e shqiptarit. Nuk do të harroj kur një djali ri 17 vjeçar i plagosën nga rrethi i vitis, për ndryshe stanip i Hysen Terpezis,
dhe si edhe në klinikë urgent, ishte bërë si letra e barë, sepse kishte humbur shumë gjak. Dhe unë e marë djalin, e fusë në salë dhe presë për 5 minuta me arë prindi i djalit. Dhe në momentin kur vjen prindi, i them, zotni, djali ju e është në gjendje trand, duhet urgent me operu. E dini që fa përgjigje mora, tha doktor, tha, ky djali tha ka qenë denjë këtë moment djali imi, ta shë djali juj. Nëse shpëton bëhet djali imi, nëse nuk shpëton është djali Kosovës. Kjo është e përjetimi i parë një jetën time prej një burri shqiptar, që me dy fjale tregon se qka është karakteri shqiptarit dhe besimi. Kjo ka qenë moment shumë i rëndë për mu, shumë prekes, po shumë do me thanes. Mas për zgjacum, djali është operu, mas 7-8 ditëve ka darë nga spitali dhe tash jetën dhe punën në Zvicër. Do thot, këtu e përjetohen një herë direkt, sy me sy, karakterin e burrit shqiptar. Ky ishte janari vitit 90. Ne e dim se që ndodhi në mars të vitit 90, ishin helmimet. Vitin 89, 90. Po në 90 ndodhi diçka tjetër. Unë sa isha në zyrën time, ne kishim informacione sepse erdhen ekspeditat e para Serbisë në Kosovë në vitin 90, që e okupun spari fakultetin e mjekësisë. Ne gjithë e dinim se pas një kohë gjithë institucionet publike të kohës kam u pastru prej shqiptarve, sepse kjo ishte politika sërbe e tillë. Kush e kuptonte, kush nuk e kuptonte, mendonte se nuk do ndodhë kurgjo, se Serbia ka të nëndimojnë neve. Jo, ajo edhe ta shkatroj Kosovën, po në mënyrë shumë perfide, duke dërgu kolonat që thuhet ato që kanë qenë kolonat e pesta. Dhe në marsi prili vitit 90 për mund ka një domethënie shumë të fortë, se sa isha në klinikë natë vit, dhe sa nuk në largun prej punës, do më lush gjerë që kishtë laun e vetë në klinikë e une. Kjo është një mshefci, për shumë që, ose jo mshefci, po është një thërë që thuja se askush nuk e din. Do thonë, në zyren time, vinte do më lush që ta vizitante laun e vetë, i cili ishte i lënduar. Dhe në bisede sipe me te, aty lind ideja, i thonë, o do më lush, kjo është prili, maj i qërëshori kuriko, në gusht, s'ka me pas shqiptare ma në punë, kanë mi debu prej punës gjithë. Si të shfillojmë një para përgatitje, që kjo popullat mos vjen situatë, mos me pas me hangër dhe me pi. Pse po ma lidhë një vazhdimisht punën tuaj me zhvillimet politike në Kosovë? Sepse kam qenë pjesë aty në zhvillime politike dhe pjesë masë aty në zhvillime politike. Ne po flasim për angazhimin tuaj profesional në ratë parë. Ta të shti fillon këtu ajo, pjesa e dytë e këti angazhimi. Dhe në zyrin time, me Dom Lushin e zhvillum ide në themelimin qërqatës në Antarezis. Dhe kjo ide u realizu hish ma pak se në maj dë vitit 1990, ku në fakultetin filologjike themelum qërqatën humanitarit në Antarezis. Kjo këtë bëjmë një arsye tjetër, sepse prej vitit 1992, une isha në kryetari i qërqatës në Antarezis dhe ki mora obligim, përse dhe një rol tjetër, që mërëna dy viteve, në gjithë Kosovën dhe jashtë Kosovës të formohen ndekë dhe nëndekë të shëqatës dhe të formohen ambulantët e para shëqatës në Antarezë, ku popullatët do të ketë shërbimin shëndetësor. Këtu fillon politika tjetër shëndetësore, ta sepse nuk ishe politikë zyrtare shëndetësore. Këj mision zgjati vetëm 2 vite. Dhe pas 2 viteve, unë që e dishin gjithë, këta fali, unë e pjesën timet obligative e mbarova. Tani, miru pafshim. Dhe këtu fillon ajo jeta tjetër tash tje e punës profesionale. Në vitin 92 në përse ishkova në Gjermani në klinikën ku ma parë isha. Pse, konsideroje se nuk je shumë i nevojshëm më këtu në Ferizaj në Kosovë? Aspektin profesional timin pasaj. Apo e shikoj aspektin e zhvillimit profesional? Aspektin profesional timin vanë në ato rrethana në të kushtin nuk ishte mundësi me kry, sepse është një lami specifike, cila nuk mund të kryjet në rruga, apo në ordinansa, apo në ambulanta. Jo, ishte misioni jashëm me vazhdu edhe matutje. Shoqata ishte stabilizu. Ne dim si ka qenë situata politike në ato vite, si kanë gjithë themelu shoqatat, kanë filluar ordinancat private, që mos më kanë interesuar në atë kohë as pak. Edhe pastaj, nga vitin 92 dhe vitin 95, unë isha në marrëdhënie punën në Gjermani, spari në Heidelberg, dhe pastaj në afërsitë të Hamburgut të Gjermanisë. Si kishe krijuar këto lidhje me Gjermaninë? Këto janë krijuar nga vitin 88-89. Atëherë kur isha në për një vit e gjysë në specializim, aty ishte një punë shumë e madhe, thotë ditë natë. Dhe ata i kanë vrejt ato kvalitete. Aty nuk qmohesh normal si karakter njerëzor gjithsesi, po aty qmohet gjithë një puna profesional, niveli profesional. Ishte përparësi e madhe, se unë kisha ba një punë atje, atë e dishin, shumë kolegë dhe kolege përfitun gjatë ati viti, sepse në praninë time dhe me kolegë tja gjeman, ata i mësojshin bazat e kirurgjisë të rakale. Do të thotë, mos me zgjatë që nga vitin 92 dhe në 95, unë isha në marrëdhënie punë në këto dy klinika, dhe tani vjen pyetja tjetër, pse më kthy prap nga Gjermania në vitin 95 Kosovë, kur praktikisht nga vitet 92, 90, 93, 94, Kosova pothuajse u shpras
nga u shpras nga kuptimin definitiv, po pjesa dërmuese e Kosovave kërkon rrugë perëndim. Dhe tash është një diskordancë. Gjithë mundoheshin të vinë në Gjermani, unë në vitin 95 vendosi të kthehem në Kosovë. Pa kisha qëllimin e caktuar pse. Unë mbarova punën atje në 95, Kosova si vinte era barot, që thoni prap politika. Politika është pjesë e jetës sonë. Dhe ju mendoni se unë kisha leju vetes të qëndroj në Gjermani, të merrem me shkencë, dhe familja ime këtu, dhe vendi im, dhe shteti im, dhe popullata ime, dvuj pse unë jam këtu, që fëmiu tim ti ndodhi shka unë jam prezentu? Jo. Mos më zgjatshëm. Në maj të vitit 95 vendosi me u kthy. Nuk do të harroj kur vetëm një fjalë të miku tim që punojshim bashkë me te, që ishte drejtori klinike, më thotë Safet, tha. U tha e pranoj këta që kthehesh, po një gjë po ta them tha. Shumë vështirë është me punu në një vend ku më shumë çmohet hekuri se njeriu, në mënyrë shumë ilustrative. Ne e dim ato. Sa çmohet krijesa njerëzore në Kosovë, sa respektohet, sa punohet për çfarë njerëzore. Pa ishte një stimulans, një stimulim më tepër për mua, që vërtet në atë kohë periudhë kohore të jetë. Çka ndodhi? Në vitin 95 kthehem, për me ekzistuar dhe për arsye tjera, hapi një ordinancë të vogël, konsultative këtu. Po ishin përgatitje në ndërkohë për diçka që vinte. Dhe përfundimisht arritëm që në Ferizaj, nga viti 96 deri në vitin 98, spari ti stabilizoi dhe ti ofroi gjithë mjekët e Ferizajit të jesin ballë për ballë njëri me tjetrin. Të thotë të krijuam shoqatën e mjekëve të Ferizajit, takoheshim një herë në muaj, rregullisht, mbarim ligjërata dhe bisedonin për problemet. Qëllimi ishte që mjekët të ofrohen sa më afër njëri tjetrit në mënyrë që të bisedojnë problemet e pacientëve. Ktu është hapi i dytë pastaj, se në vitin 97 pastaj vendosi me doktor Skënderi në ordinancën e tina, që thuhet rruga Varoshit, të hapin një sallë kirurgjike, pa një sallë kirurgjike ka pas kesish karakter tjetër. Oficial ka qenë për popullatën, që ka kanë shfrytzu me të madhe, une them halal katë me katë gjitha gjatë që ka kom humbë materialisht edhe me sallë aty, ajo sallë ka kry misionin e vetë për popullatën dhe për ushtrinë. Unë kam qëllu të një mikë të bëgjenako im në marsin 98-es, kur thirrja telefonike nga Prishtina ndërgon për aty se unë do të shkoj në Prishtinë, sepse është një mision që do të më kryen në Prishtinë. Do thotë në marsin 98-es praktikisht kam pas nderin dhe jam shumë i kënaqur që kisha rastin ushtarin e parë të UÇK ta trajtoj në Prishtinë në spitalin e Nën Terezës. Kjo ka qenë një situatë shumë e rëndë sepse në kohë për cilën po flasim për atë moment unë shkoj në Prishtinë dhe para spitalit shoh gazetar tan. Do të dojnë për një mizje të bëjnë një bullë të. Dhe dhe thamë, qëka kërkon ju këtu? Jo, po kështu flitet, për flitet, qëka mërë, po këtu s'ka, ushtarë s'ka kur gjak këtu, spitalin Nën Terezës. Ka pacientët që ka rinë dhe ka probleme. Mësë me zxatë shumë, a djallë u trajtu, kirurgjikisht, unë jam shumë i lontur, në anë pëse isha shumë i nervoz, sepse një pjesë dërmuese e kolegëve të rrethit nuk kanë reagu, aty edhe unë kam shku për Ferizaj, kur shku me shumë dëshirë kam bërë punë. Ushtari është trajtu, është mjeku dhe pas 7 ditëve ushtari është kthy në malet e Çiçavicës. Unë sa kam informacion e ka shpëtu. Për mua kjo ka qenë spari kyçja indirekte me trajtimin e ushtarëve. Jo vetëm me imja, por të gjithë kolegët Prishtinës që janë marrë me pacientin. Ktu fillon periudha kohore kur tash angazhimi është zyrtarisht për pacientën normal, që na çat punë kë dhe plagosja e komandantit Krasniqit apropo Kapuçit, fillon historiku i zhvillimit të mjekësisë luftarake. Në mars dhe prill të vitit 98, komandanti është ju ka zgjidhur problemet e vogla në anestezion lokal nga kolegët e Prishtinës të kirurgjisë abdominale. Mi po e ka qenë vetëm pak. Dhe thot, aty fillon historiku i themelimit spitalit parë, sepse ka nevoja ka qenë dhe domosdoshmënia. Unë jam shumë i lumtur me gjithë kolegët e Fakultetit të Mjekësisë Gjesisë Klinikës Kirurgjisë Prishtinës. Normal. Doktor Shpëtim Roba i ndjerit me cilin ditë e natë kemë punu dresa e kemë themelu e kemë formu praktikisht në Likoc spitalin e parë ushtarak. Kuptim në fjales spital e salën e parë kirurgjike në atë moment. E ka qenë, nëse e kom datën në mend, ka qenë 13 maj i vitit 1998, kur është bërë për e të parë komandant Krasniqi, gjithësisht Kapuçi, operacion definitiv në anestezion të përgjithshëm. Unë kom pas rastin tjem aty prezent, jo për komandant Kapuçin, por për një ushtar tjetër, i cili është plagosur në Kranor dhe cilin e kem trajtu të njëjtin kohë. Ne e kem bërë rrugtim nga Ferizaj, me kom marrë doktor Gjeri me veti, se ne nuk kishim informacione se sa janë plagosur. Dhe ky rrugtim nga Ferizaj deri në Drenicë
është pagu, sepse ka, fati ka qenë vetëm një i plagosin, o zhjith kirurgikisht rasti, dhe këtu unë e përjetoj, në këtë ditë 13 majt 1998, e përjetoj edhe një fenomen tjetër shqiptar, burnin e nanës shqiptare. Çka ndodhi? Në mbrëmje të asaj dite, nana e të plagosit, ushtarit, lulit, kërkon me armë vizitu me pa djalit, si e ka. Dhe komandanti i cili ishte përgjegjës për spitalin dhe për shtabin e përgjithshëm, Ila Selimi nga familja Selive, dhe më i vjetës e i generalit Regjepit, i thëmë, ori lazo, nana e ka arpa, ta du të me pru prej atje ku është, me kerë me pru dhe këtu me vizitu djalit. Mësë për zgjallë, shumë nana erdhë, dhe hyrë në spital, dhe shef djalin e vetë. A dini si është reagimi nanës? Ngore bidhje e mlullë, pas ke shpetu, qenë ke ndurë të doktorëve më të mirë dhe motrave më të mira, unë e kërkoj prej teje që sot një javë t'jesh në front të luftës me shokët e tu dhe jo këtu. Kjo ishte burnia e nanës tonë. Dhe tani, barek, mos t'him mamë këtë punë, aktiviteti ka qenë përfundimisht dhe në ofanzive në Lapushnikut. Dhe unë në basë ofanzive së Lapushnikut ma, jonë, po një pjesë dërmuse e kolege nuk kanë pas rast ma, dhe mundësi që të levizin, sidomos nuk kanë pas mundësi të levizin nga 7-ori, 8-ori i vitit 98, përshka blokimit edhe i dim gjitha gjanë që ka në tu. Dëshiroj që të ndalemi shkurtimisht në dy periudha. Në një periudhë kur ju e keni udhëhequr që në klinike universitare të Kosovës, edhe për periudhën sa keni qëndruar dhe vazhdoni edhe më tutje të qëndroni jashtë Kosovës, përkatësisht në Gjermani. Çka kujtoni nga vitet kur e keni udhëhequr që në klinike universitare të Kosovës? Si ka qenë organizimi i shëndetësisë atëherë, si ka qenë niveli i trajtimit pacientëve, si ka qenë përkushtimi i stafit mjekësor? Dy gjëra kjartë, mësë me zxatë shumë histori. Vitit 99, qëshore vitit 99, në zetë gjithë në Kosovë, për fatën e u këthim gjithë. Kjo ishte fati ma i ma, ishte ajo, që ka këndohë me popullatën Kosovare, në edhim gjithë e që një tragedi, përshka këta se tragedi e ndodhe kjo, vdicin djemë dhe vajzët e reja në UQK, ata dhe njetën e vetë. Kjo që ka bëjmë ne në Lirisat, është pak në krasim me ato që kanë bëjmë tjetë. Por, mjekësia Kosovare, mas luftës, ishte në administrimin e UNMIK-ut, ishte në administrimin direkt të anglesës. Qena klinike ishte në administrimin anglesë. Natën 9-2000. Në vitin 2000, zgjidhet për herë parë një udhëheqje lokale në kuadër të administrimit anglesë. Dhe në vilim të vitin 2001. Unë isha në vitin 2001, shkoha në Austri për një program 4 mujor me një lami të veçantë, lami ekstreme kirurgjisë në qenën universitare të Vjenës në transplantimin pulmonar. Masi e mbarohat pun, unë e kthehem Kosovë dhe në verën e vitit 2001, shpallet konkursi për drejtor të qenës klinike universitare. Dhe në këtë moment, unë kam qenë i kyçur në procesin e reorganizimit të qenës dhe stabilizimin e emergjencës në qendrën e klinike universitare, sepse ai mungon të qenës klinike. Dhe këtu unë jam shumë i kënaqur me vetë vetën, sepse projekti anglez që e kanë zhvillu ata, ka qenë shumë pozitiv për momentin kohor që ka qenë, sepse nuk ka pas qendra klinike, qendrë emergjense të unifikuar, të centralizuar, për gjitha një cilë, po se cili është mundu disi një loj qendrë të vogël e pranimi të aboj, që nuk ka shpetu jetë pacientve. Dhe për herë të parë, projekti më i madhë në qendrën klinike u realizu në qendrën emergjente nga qeveria britaneze. Unë kam qenë praktikisht udhëheqësi dhe themelusi asaj qendre të parë. Dhe me marrimin atij misioni, pastaj e kanë marrë kolegët që sot e kësaj dite e kanë zhvillu sigurisht më tepër atë qendër emergjente, e cila shpëton me qindra e qindra jetë dhe trajton me mijë e mijë pacientë. Në vitin 2001, me shpallën konkursi për drejtor të qendrës klinike universitare, unë isha në këtë shtëpi dhe në obor, kur e lexova gazetën dhe unë jam kandidu për atë post për një vjet, vetëm për një qëllim. E ndjeva obligim me ato mundësit dhe aftësit që ekzistojnë dhe me stafin që ekziston, që ta bëjmë një stabilizim të qendrës klinike universitare. Po flasim për kohën kur nuk ka pas as stabilitet politik dhe qeverisjes në nivel të Kosovës. Çfarë keni arritur brenda kësaj periudhe? Brenda kësaj periudhe tre gjëra i kam arritur, që kam dashur të arrit. Spari, qendrën klinike universitare e kam bërë qendër me status juridik. Do thotë unë kur e kam pranuar qendrën universitare, qendra universitare nuk ka pas asnjë rregullore pune, asnjë rregullore të organizimit në brendshëm, asnjë rregullore për marrëdhënie pune, asnjë rregullore. Do thotë ekipi im që ka qenë nga i përbërë nga tre anglez, tre muaj ditë të parë kanë punu me stafin lokal, pasi e kom stabilizu udhëheqjen e qenës klinike, kanë punu tre muaj ditë e natë në përgatitjen
e gjitha rregullorëve që i takojnë një institucioni universitar dhe një qendër terciare shëndetësore. Kjo ka qenë hapi i parë dhe i domosdoshëm. Hapi i dytë ka qenë organizimi dhe struktura e re organizative qendrës klinike universitare që nuk ka ekzistuar. Gjithnjë them në bashkëpunim dhe mund dhe punë të madhe të këshilltarëve nga Britania e Madhe. Ata kanë qenë ekip që kanë pasur një përvojë shumë të madhe me qendrën klinike universitare dhe ne kemi gjetë gjuhë përbashkët sepse valet tona rreth organizimit strukturor të shëndetësisë në përgjithësi dhe organizimit të qendrës klinike universitare si qendër terciare në veçanti nuk kemi pas nevojë shumë të diskutojmë se struktura e organizimit të tillë është në nivel evropian. Prandaj ne jemi marrë vesh çka më përgatit ata dhe si u thequnë. Dhe diku deri nga fundi i vitit qendra klinike, do thot për 6 muaj, është stabilizuar. Me gjitha rregullohet, është stabilizuar me strukturën e mbrojtshme organizative. Pika dhe pika e tretë që ka qenë shumë e rëndësishme. Në prazyrë time kanë kaluar brenda një viti, gjithsesi 14 muajve, mbi 500 delegacione protokolare që kanë ardhur me vizitu qendrën klinike. A dini, këta ata që kanë ardhur kanë shku. Ata asnjë moment nuk kanë shku pa u kthyer edhe një herë. Është me rëndësi si e vënë kontaktin. Çka dëshiron ti për qendrën tonë, çka dëshiron ti për vendin tonë. Unë jam i kënaqur se gjithë ato donacione, gjithë ato projekte, vetëm për 14 muaj, janë 42 projekte të vogla, të mesme dhe të mëdha, që kanë filluar dhe që janë realizuar. Jo gjitha për një vit, por unë jam i kënaqur se mbas shkumjes time, në fund të 2002-shit në Gjermani, ato projekte janë vazhduar dhe unë sa kam informacion, deri në vitin 2008, shumica e atyne projekteve janë përfunduar. Si dhe pika e tretë, tash të vim, pa e përfunduar, asaj pjesët punën që ka qenë më madhore, ka qenë përgatitja e strategjike e qendrës klinike për ardhmëni. Kuadrët e kësaj përgatitje strategjike është punu ditë e natë të përgatitet biznis plani i qendrës klinike universitare, që është përgatit detale dhe kjo është përgatit nga qeveria e Kanadas. Dhe prezentimi i biznis planit të qendrës klinike universitare nën kuptonte zhvillimin strategjik të qendrës klinike universitare si projekt madhor dhe qysh në atë kohën kom pas kërku me formuni steering committee i cili do të luftoj për 50 vitet e arshme që të mbledh mjetet gjithka dhe të krijohet një qendër e re komplete ose që ajo ekzistuesja për çka dhe ishte bërë biznis plani të aspektin infrastrukturor dhe kadrovik ti plotësoj spakut në mas 60-70% të kriterive të qendrës terciare evropiane. Me 2002-ën, unë e përfundoj misionin tim, gjithë kjo dokumentacion i kam me ministrit e kohës dhe kryeministrit e kohës, zotit Balic dhe kryeministrit Regjepi, dhe drejtorit pas meje që karë, profesor Saliut, dhe ata kam pas obligime me ministrit e ashme që të shkojnë matutje. Unë e nuk hi matutje, unë vetëm po them, në qendrën klinike universitare, për një vit sa kom mund heq, është kriju klima pozitive e punës, unë e kom punu prej orës 8 në nxes dhe në 6, 7, në 8 mramje, rrogat kanë qenë, të ardhën kanë qenë, ma dopte se tash që i kanë, po rralë kanë do që kolegët apo kolegët tikin nga vendit punës dhe të shojnë vendin e punës. Një dhe e dyta, mrenda një viti, me bugjetin e kohë që ka pas qendra klinike, unë po thëmë, në atë kohë qendra klinike për gjitha, ka pas një bugjet për 6 milion euro. Mirë po, unë me përgjegjësi të plot, me gjithë dokumentet dhe kohës dhe kolegët dhe kolegët që punojnë atje, në atë kohë nuk ka guxu me mungu në qendrën klinike universitare kur gjatë. Nuk ka pas mundësi, me pala mi thon palës nuk ka, shko blejnë banatorët për rreth. Në domët natës me dalë me blejnë katetere, me dalë me blejnë që ka dhjune injekcione kundra dhimbjes, apo me dalë për jo, ajo nuk ka guxu me ndodhë. Tani, po ndëgjoj se ndodhë gjithçka, po unë nuk e marrë atë drejt, as të akuzoj, po as të angrisë kërkjetin, sepse nuk kam informacionet detale se si është aktualisht të funksionu Ministria e Shëndetësisë me qendrën klinike universitare dhe qëfar ndryshimet mbrenshme, se unë kam dëgjuar që në bazit, qëfar ndryshimet mbrenshme në qendrën klinike, por se kam dhe me më përzi në punët e tyne, unë e vetëm kam arritë që dhe këtë vit, për shumë arsye, ta në shkuj me klinike, ku unë punoj në Gjermani, aktualisht në Kerkhoff Klinik, marrë veshin e bashkëpunimin me studion e dy qendrave në mënyrë që kolegët dhe pacientët të përfitojnë kohë pas kohë nga ardhja ime në Kosovë, në mbështetjen profesionale, menaxheriale, ndoshta edhe thjesht njerëzore. Se nuk kemi edhe shumë kohë, po na ikin minutat.
Si u bë pra që pas një periudhe të qëndrimit si udhëheqës i klinikës universitare, ju të shkoni në Gjermani për të punuar? Tani ishte fundi vitit 2002, unë e kisha kry mandatin tim për çka kisha isha zgjedhur një vjet drejtori i qendrës klinike. Dhe edhe kryeministri, profesor doktor Xhepi edhe Baliçi, ministri, e kanë ditë qartë qysh në qershor të vitit 2002 se unë nuk e vazhdoj mandatin e drejtorit të qendrës klinike sepse për aq kohë kisha marrë obligimin dhe përgjegjësinë sepse kisha plane tjera. Në fund të vitit 2002 unë zgjidhem praktikisht shef reparti në klinikën e kirurgjisë torakale afër Frankfurtit në Wiesbaden me ish kolegët e mi që një kohë më herët kanë qenë specializant. Dhe atje shkojnë marrëdhënie tregull pune si gjithmonë, edhe pastaj prej 2003 sot jemi 2012, shkon 9 vite, 10 vite po bëhen tash. Aktualisht aty kam punuar 5 vite. Dhe pas 5 vite un kam kaluar në këtë qenën aktuale ku jam dhe këtu e kam pozicionin e shefit për lëmi të caktuar, do të stabilizoj ekipin. Kjo është gjenerata e tretë që e shkolloj në Gjermani dhe kanë edhe 2 vite të punojnë me mua dhe pastaj i shpërndaj dhe vjen gjenerata e katërt, që më besoj se do ta çoj deri në fund në Gjermani me specializim normal. Ta kem të qartë. Ne nuk mund të kërkojmë ta bëjmë Kosovën Gjermani sot. Ne nuk mund të kërkojmë ta bëjmë Kosovën Gjermani pas 10 viteve. Ne mund ta bëjmë Kosovën Gjermani vetëm atë nëse me punojmë shumë. Çfarë i jep dhe çfarë i merr një mjeku kosovar fakti që punon në profesionin e tij në Gjermani dhe jo në Kosovë? Unë jap Gjermanisë, pra atë jam në Gjermani, maksimumin aktual në lamin e kirurgjisë torakale. Kur them maksimumin... Jo, çfarë ju jep ajo juve dhe çfarë ju merr? Unë jap këtë e ajo më jep mua. Çka më jep mua? Më jep krejt ato çka du për vendin e punës. Do të thotë kushtet e mundshme. Do të thotë, unë sot jam në Frejzaj. Unë e kthejmë të hanë në Gjermani. Nëse mu sot është e shtunë, për të hanëm nevojitet një diçka, për shembull që thëmë do shta mundet me munguen. Kjeni të sigur se unë të hanën kur qkoj atje, atë që e kom kërku qysh për i Kosovës tu, e kom tavolin të punës të hanën. Do të thotë, është eksperti, ta? Mocioni, nocioni, ekspert. Eksperti ka vlerat e veta. Do të thotë, gjdo gja e ka një vlerë me cilën që mohët. Jo vetëm një mjekësi, po gjdo lajmi tjetës. Për këtë Gjermania është për para. Filozofia e Gjermanit dhe Gjermanisë është ta ofroj të afërtin, të fortin, më të fortin afër vetit. Nuk ka lidhje është Gjerman apo është hiuj. Kjo është logjikë e tregut normal. Logjikë e jo, logjikë tipike e Gjermanisë. Sepse thotë unë afër të fortit, bëhem më i fort. Elementi i dytë është çka më ofron mua Gjermania më tutje. Përmes aktivitetit tim shkencor, tash po kalojmë shkurt edhe me një pjesë tjetër që më u njoftuan në këto 10 vitet e fundit për shkak të bërë. Ke mundësi atë shumë publikime të bësh, sepse ato shkojnë përmes punës, volumenit punës. Ke mundësi atë shumë metoda të reja të zhvillojsh. Unë veç për e përmeni një rast për shembull unë në këto 10 vitet e fundit. Në shumë konferenca evropiane, në shumë konferenca botnore të kirurgjisë torakale ku marr pjesë dhe ku ndoshta nuk është modesti, po jo më obliguam ta ceki për shembull. Ka marrë pjesë në vitin 2006-2007 në Kanada në Kongresin Botënor dhe në vitin 2008 në Greqi në Kongresin Botënor të Kirurgjisë Torakale. Dhe për mund deri më i madh ka qenë profesional dhe shkencor, kur për herë të parë një shqiptar arrin që të jetë i përcaktuar ose i caktuar nga Komiteti Shkencor i Kongresit Botënor të Kirurgjisë Kardiotorakale të jetë udhëheqës i sesionit shkencor. Për një i cili merret me shkencë dhe punë përditshme shkencore, kjo është ajo mirënjohja më e lartë që mund t'i bëhet dhe respekti më i lartë që mund t'i bëhet njëri. Kjo është një klasi e veçantë për mua, sepse unë jo që e prezentoj në Gjermani, por prezentoj shtetin, vendin tim, dhe gjithë të dinë ata se unë jam kosovar. Kjo është një klasi e veçantë. Ndiheni i realizuar profesionalisht tashmë? Unë i ndihem plotësisht i realizuar, po unë kam plot ide dhe projekte tjera që unë shpresoj nëse jemi në jetë brenda 8-10 viteve tashme, ato do të realizohen. Do thotë edhe matutje zhvillim. Projekte shkencore, hulumtuese? Absolut projekte shkencore në lamin e kirurgjisë. Apo projekte të punës? Jo, shkencore dhe normal. Projekte në zhvillimit e teknikave të reja operatorë në kirurgjinë torakale, se kjo është puna ime primare. Kom realizu dhe i tash disa teknika të reja. Disa operatyrin e teknikave, për shemën, sa për kuriositet, që është vitin 89 dhe kom apliku në Kosovë, për shemën.
në seksionin plastike në sistemin e arterias pulmonare. Në kom arrit atje në ishë u Slavi në 39 në të bëjnë Prishtin. Në qëfar raport është që ndronë në klinikën ku punoni ju, puna e drejt për drejt, puna praktike me hulumtimet shkencore? Ajo është pjesë e përdeshme e punës, sepse gjithë në gjatë që ka punohet, gjithni ajo batë një pjesë e sajnë është hulumtim shkencore i asajnë se që ka është punu, rezultatet. Për atë e unë i posedoj ekipet e veçantet, kolegëve tri, që janë të angazhum në atë punë. Unë përshamon të ashtë i për këto, po bëhen 4 vite në këtë klinik me këtë ekip që jam, tri, të ashtë ata kanë fillu të i ulumtoj gjitha shënimet e pacientve dhe teknikat që në aplikuen në raport me qenda tjera Gjermane dhe Europiane dhe rezultatet. Unë vesh për japë një shënim, në Gjermoni, pilamin në kirurgjisë të rakale, pranohet një cifër 25% për karcinom të mushnive, më ju hek një mushni pacientit. Në Evropë, silet pashtu diku 20-22%. Për çudi në Amerikë, në Sloan Memorial Cancer Center, në New York për shembull, ata i kanë dhënë shënimet se kanë 30% hjekjen e mushnisë. Unë kom arrit në këto 5 vitet e fundit, në këtë qendër ku jam dhe 5 vitet në Wiesbaden më përpara, që këtë përqindje të hjekjes e mushnisë, 25%, mas 5 vite në Wiesbaden ta uli në 16%. Dhe tash këto 5 vitet e fundit, kom arrit që këtë përqindje nga 16% ta uli në 7%, do thotë rezultatet e mija atje në këtë aspekt janë markante, janë fenomenale. Doktor Safet, kemi vetëm edhe pak sekonda, nuk na premton kaseta më shumë, unë faleminderit shumë për intervistën, ju uroj shëndet në radhë të parë, sukses në punën tuaj profesionale. Faleminderit për juve, unë e shpresoj se kjo ishte fillimi i një bisedës, unë e shpresoj se këtu ku mbetëm, mas disa vite, ndoshta e vazhdojmë prapë. Shumë faleminderit, ishte një pasi për mua. Faleminderit. Gjithë mirë.